dhonë familjarëve që kishna kërku nga ata, nga kryetari, nga Ismet Gashi, që një ditë kjo uniformë të lihet në muzeun kombëtar. Pra, ndihmon pak ta shpaloj. Njeri që ma ka dhonë këto nuk ka mujtë të bëjnë ballë, se unë kom qenë edhe unë gati i vdekën, mirë po pështova, s'e pata nder të shkoj si këto. Ja pra uniforma, mas këtij tubimit, unë do të shkoj në shpi atje dhe do t'ja dorëzoj vllaznive dhe nonës të Enverit. Le të mbetet anonim, uniforma është e Enverit, do të thotë ai s'ka fuqi, vllavit ja bona me dijeni radion që që ta ka dhënë mas luftës, ai na ka dërgu dhe uniformën, ha sot do nesër, po sa unë nuk po ka fuqi, do të nuk po ka guxim, a kupton pe ndin veten, po me plot emocione, me plot. Prandaj këtë uniformë do ta mbani në shtëpi, po edhe në arkiv, do të thotë muzeun kombëtar. Kem vorreza aty, bonë më humor, po ta kom prue uniformën e djalit. Shumë faleminderit. Keni marrë dhe në vije ju të të. Se ju dini që të avë gjenjavë të kum pasë, kum pasë. Unë e kom pas fillim më drejnë. Po, I kum pasë, i kum. Kur plagos, kur ka vdek, Po. çka na ka thonë se në shishe, ku me shkroj emrin në Ju bje. të thonë bashkë. Po. Mas me në fazi me qenë njerëz. Edhe shok që i kemi pas, shnosh, nuk po mujt me marrë guximin e dalë për parë. Mas pari mu si unë, çka me thonë, kjo më thëmë ka shku të tjere. Ja për ta duhet me boj, për ta duhet me knu, se kanë bo vetën që ashtu. Se kjo ja ka ushtu, ta jo ko njeri ka një gjone. Po. Kjo maqinë e ka ushtu e ka pësa. Krete një kjo dhe kepnën e vetë mund me po që është uniforma Athina. Se e ka vdek për popull. Si. Ka pas fotografi të albumet me viti. Gobi. Në albume i ka po. Gobi. Gobi. S'kemi pas asi dje, asi qika, qika me luftu për atë Po, jo mu ju fshin ato merita, po mu ju pa. Për gjeneratat e reja, ju thonë të gjithë mendoni për atë dhe. Se pa atë dhe s'ki jetë, s'ki përgjojq. Kur e ki atë dhe, të ne ki. Jetën dhe veprën e Enverit e Shefkiut e nderuan edhe miq, shokë e për.